Rusia thot se Shtetet e Bashkuara do të destabilizojnë situatën në Ukrainë nëse i japim armë Kievit për të ndihmuar të luftojë separatistët. Zëdhënësi i Ministrisë Jashtme ruse Aleksandr Lukashevich tha sot se në Washington ndryshojnë politikat e tij nga ajo e ndihmës jovdekëprurse në furnizimin me armë për qeverinë e Ukrainës. Do të ishte një faktor serioz destabilizimi që do të kishte pasoja serioze në balancën e pushtetit në rajon. Një zyrtar i lartë i Departamentit të Shtetit tha se shtëpia e bardhë duhet të shqyrtojë mundësinë e furnizimit të Ukrainës me pajisje ushtarake vdekjeprurse. Të dyja dhomat e Kongresit kanë shprehur mbështetje për ndihma të tilla, por administrata Obama nuk ka vepruar deri tani. Ndërkohë, Kombet e Bashkuara thonë në një raport të ri për monitorimin të drejtave të njerëzit të publikuar sot se gati 1000 janë vrarë dhe shkelje serioze të drejtave të njerëzit kanë vazhduar pa u ndëshkuar pas nënshkrimit të armë pushimit.